Surprizë, kur të presin me surpriza, hyn brenda asaj që unë e quaj kujdesi ndaj klientit, edhe që për fat keq, pra kujdesi dhe shërbimi në Shqipëri nuk janë ato që duhen. Kisha rezervuar një hotel me familjen, mbrita dhe çfarë gjeta në dhomë, përveç detajeve të vogla që lidhen me Christmasin, si gingerbreadin edhe Pinocchion, me që e kanë klasike në Firenze, shifeni pak se çfarë më kanë bërë gati. Përveç kartolinës së mirëseardhjes, kam përgatitur disa makaruns ku kanë vënë emrin e klanit dhe televizorin, as nuk e dinin kush isha, as nuk e dinin nga vija, rezervimin e kam bërë online të gjithin, kanë kërkuar emrin, kam parë, kanë lidhur emrin me televizionin dhe shife si e kanë bërë surprizën. Pra kanë marrë vesh edhe që punoj për klanin. Tani, kësaj i thonë pritje dhe mamë dhe ky është kujdesi ndaj klientit që thash në Shqipëri për fat keq ne na mungon në hotelet e mira, e kemi vetëm te bujtinat. Nga Firenze.